i ka 20 vet. Kush e ka thën? Grupi Dhel, pra. Po jo ma vlla, ça grupi Dhel, se s'ka grup aty. Unë jam Dhel, pra shini, unë ta them. Unë nuk jam grup. A di pse? Dino kjo, po si grot teksi ja. Ashtu keni baj ju më për dhe. Jo, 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 na sa keni ata folim së tërsi. Kush? Sto na sa. Po jo më për dhe, se keni qenë 8 vet. 8 vet keni qenë këtu me grupin Arusha. Që keni diskutu pupen dhe pupen distancu. Oj, dhel pra dinoke, dhel pra dinoke. Mos bojë si grot eksia se e gjelju bona. Mos nga taro veten me dhel pren. Ti jojnë grupi dhe... Jo, ti mos nga taro veten me dhel pren. Ka që pëtë tem. Pak distancu, grupi dhel pra. Dakord, edhe unë pëtë tem. Ti mos nga taro veten me dhel pren. Arush, thuj më dini, sir. A, kështë që thujnë? Arush. Arush, dini, sir, thuj më. A dhel për me konë, dhel për dinoke e kje Fali Allah Shakir. Mirë që ati në emrin vetës. I thot me flejt e këna i thot... Si puna jote, si puna jote që ke boti, po unë nuk kam përshpërit as nuk kam përshpërit. E, unë e gëmë, unë e kom ligjeru të shka, jënë konë kamirat ka unë, i kom su publikin të shka ma shumë dhe një personit tjetër. Pyjtje shumë një api libres. Unë i bësha pyjtje api libet, ajo i përshpërit. Ajo me shku, tonë ditën të mamona për gujë, jamnin. Zëpana shto. Kush e ka majtë lejtë, ti ka majtë dhe i boftë mirë. E ta majtë gjithë, dhe në gjithë nëmërë të avonë, pës i vetë në fëtë. Kush ka qefle ta majtë ngojtë, ta në ditën e ta në natën, 24 orë. E, ta në natën e këni majtë gjithë probë. A, se ja, kur t'hi me plenjit ma, për jo ka të zëjtë, shto, jo. Vje ke shpiteje, pi avnis, a ma, u jam gjëm as një përshpëritje se du, ma. Ose, ose, atë rrën e di, ta në natën këni me vetë pa gjëm krejtë. Për shartë 2-3 vetë. Po, kam qënë gjumë, vëllë. Pa e di, ty të kom pasu e kanë gjumë, po për thamë. Në bëjmë mapa qinka? Një përshpëjtë një një këtë një me plejtë, që një me plejtë të më notë një. Unë e di shka për jetër. Atër një allo më dikoj. Por zotin dhjem kartë keqë për jetër. Ne kemi folë, që qërë zotit i kemi pas kamrat edhe mikrofonin në baron. Dakord? Edhe jam i vetëdijshëm për çka kam folë. Kur t'kish kam e folë, hajde shto se shto. Për çka kam folë, për çka kam folë, jam i vetëdijshëm. A, tash të njësë, ja sella, tjera. Dakord? Jo tash e njësë, se dhelë pësë gjithmonë, dhelë në kure shefi diqka, teret. E kështu, emrin ta të e vetë. Po e dhelë për, ti merëm me grupin dhelë pratë. A jenë guzhinë në kamerë? Me bisha mëse mërë, se stacet. Ku ka bisha këtu me talështi? Mëse nga të rau, mëse kraso vetë me bishme, qa bishme me talështi? Ishe bishti, nuk do ishe këtu. O, du të marrë pa këtu, se jenë të dhejlë, pra do mi, pa cuva, këtu du të mirë atu, pa. Ti ishe bishti? Ishe një me që lgujen, paluen. Zë ishe këtu? E pëse, nuk u vend për bisha këtu, a? Hik, hik. A vish për dhejlë, pra? Po jo mërë së dalin ato këtë në prajnë. Ja, pra prajnë, në kërëm regullë punë. Së ta thërë që si e në ta thonë nërësu i... Që si filozofi... Ore, unë s'kam frikë fare asë ti. Për ka pëmë thonë filozofi. Ore, se kam frikën fare. Ti qa ke që fletë ma shpine. Do ti, hajti këtu ullu këtu fëllë me mu. Si që erdi kastrioti, foli, fëma përgjigje dhe iku. Ore, tia, ka mundësi, po të temë, që se ke diqka me pupen këtu dhe ke do gjuhë, me pupen s'kam, hajde ullu. Me pupen s'kam sanë, me grupin dhe e pra s'kam. Ate, ku nuk ke pupen, pse drejtosh në drejtimin e grupit, që unë nuk jam grup. Se unë e kam deklaru edhe në prime tek profesorin kam tanë. Ka shë shëqyre vetën pas që farë dhejlë për dukesh. Qysh? Ti s'ke nevoj me më tërgu mu vetën, ti shi vetën tate. Jo ne e shë vetën. Pa vetën, mos i vetë njësin tjetëri. Ti më harët bish, am thë